Hop. Sa shpejtu dorzove më erdha, si ka mundsi. Vijona, s'kam humur e vllah. Doli mërdimi atje, njëra bënte e kthen të kokën kështu se i tërbloi Vladimiri. I tërbloi ona. Ne mërdimi në fillim kom pasku shumë keq, por mos anë disa më kena shku nga funi. Fillim kemi shku shumë keq sepse mos anë nga funi u bëm. Unë do ta bësh ha hajde anë. Po me fat mirë që shku në finale këto katër. Vetë na dy çuna me katër. Po katër dy çuna në shumë katër. Ne ke bërë mërdim apo skallove tash. Ja, mă, ja, nu shkalloj letër, mirë. Ja, për ishte rezik. E kemi ullin për ka fondi. Dhe dhe Aleksi ka qeni i lezat. Po më rgjim, sa vjetë që? I ri jam akoma. I vogël. I vogël. Mu sa je? Zorë me tregu moshën. Po është 24 më kanë thonë, të është se di sigur. Që ke i vogël, pra të të pyes, doja të pyes janë i këshu. I ri, i ri, se me qeni vogël qëtu. Jo, jo, në plan, do jo të soja në i martes, në i fejes, në i gjë. A, vënove sikletash. Se? Që mëve që përri i papre? Po, në plan. Plan e kem, se jo. Po nga që se kam plan, kam martesën edhe po... Në më buna shaka, buna shaka, buna shaka. A, shtu po. Haja mërë flija, shumë falem i deri që... Kam emocione shumë. Ani, shkë që aty hajën, ta malinë, hajë. Jo, ma se manjë, më se vitë në. Hajde ullu këtu, hajde. Hajde zëmbra ime. Hajde, se do ikë jashtu. Po, jo, po. Merë karike se rimara hatë. Hajde, se do ikë jashtu, re. Ikë, ikë, merë karike. Po, o kem gjyë, bo një diskutime në shu kënë në shetë një finala, jo. Ne kemë ba që fillim. Kemi ka po. Keni e di që i kërë. Pa, vetë vendosin, vetë vullosin. Vetëm një firje me bëhë një jam. Po kënë është në finale, Albjesta? Unë e më dash vetë në finale, vetëm një firje. Ullu, ullu, ullu. Qa burë? Si e shumë i gjatë. Qa tha? Se në gjohë? Në finale, tha unë me beshë një sirë, tha dhe shkojë. E ke për këtë jokë, ne? Qoje, qoje zanë. Qëte që unë se vrasë me endja. Mirë, jo keni përparsi, sepse jeni dy personë, të është. Kanë rrë mrakshme një tjetërën, së shumë. Mirë, këtë e ka si denim albiosi, a kupton që është tash një me dy. Ati i ka si temene i ka roshin të lamosh temene i ka mirë duke. Qa ka beku zote, ata me duke. E ka beku, e ka beku. Edhe e prun lejtarë me albiosi. Po janë dozan të ashtë cili do marrë shmimi, si do ndojnë shmimi. Albiosi të do 10.000, haj 5.000. Po si, që shë do një shmimi në me jodo? Që shto prova? 50-50. I gjashti të dalës... 50-50. Po mirë që publiki ju shë juve si fitus, ju votën? Për gjysh dhëtë me da, se pas kërë. Që të dhe shtu e mënon të? E po se... Jo, modest është mirë me qenë, po ju edhe aqë. Sepse kënë të apyqë këtu, asë një unë i sot jo unë s'kam shansa. Tu, për dire sa je këtu, dush me pasat... Në zëvarë në shanse, unë po them, i gjashti po, dalë. I gjashti, a dhe e në gjashti sopë, që i s'na tha baba? I gjashti, po. Ja, u shkallon, derdi, me pëshesën. Po, po, po. Ja, da shkoj. Ja, da shkoj është njësë ti. Da shkoj është njësë. Pa, një shtani, që tani, po ti i analizu, i analizu. Klevis. Nuk manë debati. Klevis, mos e vetëm une pak mund grefë, s'ke shansë pas taj. Ti, po ngriu, ti... Me gjithë të bërë. Nuk mande bati e shokë. Unë nuk kam bërë thirje. Je studiu që... Se po të bëj thirje unë finalit. Finali ja. Nuk mande bati. Jef jam të thamë. Jef jam të thamë. Ti si jef. Ti jef. Ti su qonë. Jef. Ja, shefi. Bu gjuhë. O, rjebi. Ofendosht të tjerë. Zë vëzë baba. Merë pak lutëm. A, po gjuhë. Ise ka arë, ka frekvim. O, gjuhë. O, gjuhë. O, ta e spektoj për safirin, ti kimi safirin për saj. Po, qa ka arë nuk kimi fare, nga shkoj një të shplëm gjuhë. Po, të nga pysi që shkjeni. Po, të qikoj ty të njallë në shkur të doj qefi. Eksperienca. Po, s'ka po, apo se... A i ka qenë me punë të vedo. O, mërdimi ka ardhë të shikoj Klevisin kur gjallet. Si ofendon. Ta një ato falë në artikulim, ato falë shumë dhe. Po, është në artikulim dhe.
Ja me syze. Hena është, zote artikulu. Ishtë syze. Ishtë syze. A mërgim? Apo, mas i ti ke mërgim. A ka ardhë të gjosh Klevisin kur ofendon? Jo, veç për një gjoj, kej da. Ja, që pyni në analizë. Do të gjosh, pasaj dhe jazë i... Elektronike.